Munkesa prej 2 vjetësh e kontratës kolektive ka dëmtuar dhe degraduar profesionistët shëndetësor, kanë deklaruar përfaqësues të Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës. Pas mbledhjes së këshillit drejtues, kryetarja e kësaj federate, Tevi Dejmeri, akuzoi Ministrinë e Shëndetësisë edhe për mungesë të dialogut social. Jem të përjashtum në çdo instancë, në çdo komision. Duke fillu prej kontratës kolektive të cilin e kanë shkput një anshëm, me premtimin në takim, se me njëherë kemi me startu me kontratën e re. Me gjitha të praps jemi pajtu na që duhet shkputet, sepse aja kontratë e ka pas një nen, e ka pas një pasus, ku thot se do të vazhdon kjo kontratë delit në zirët e reja. Obligim ligjore kanë me i nëzirë gjdo 3 vjetë kontratat. Arsyetimi tyre ka qenë se për i ndërprejmë të gjitha kontratat sektoriale, kolektive, për arsye se për bijen desh me ligjin e poga. Enën kryetari Federatës Blerim Delia tha se në Ministrinë e Shëndetësisë nuk kanë treguar vullnet për nënshkrimin e kontratës kolektive të re. E kemi përgatit draftin, e kemi finalizu draftin, e kontratës kolektive sektoriale për të cilën po flasim. Ko arë puna, me nënshkru ministri, bashkë me kryetarin, ministri nuk ka vullnetin. Na kemi dërgune, gjukat, po gjukata, o ka eziton, që 2 vjetë më marë një vendim, në zjerë një vendim. Kontrata kolektive shkëputur 2 vjetë më parë përmbante disa benefite për punonjësit në sektorin e shëndetësisë. Ajo regulante themelimin e marrëdhënies së punës, përmbajtjen e kontratës së punës, orarin, pushimet, stazhin e punës e rrezikshmërinë në vendin e punës. Pa kontratë kolektive janë edhe mësimdhënësit. Një ditë më parë, edhe Sindikata e Bashkuar e Arsimit ka dorëzuar në Ministrinë e Arsimit një draft të kontratës kolektive, duke kërkuar që ajo të nënshkruhet brenda muajit.